بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وعلى أهله الطيبين الطاهرين وصحبه المنتجبين وعلى جميع الأنبياء الله والمرسلين. Emrin Allahut të gjithë mëshirshmit, mëshirëplotit. Falënderimet më të sinqerta janë vetëm për Allahun e Madhëruar. Paqja dhe mëshira e Allahut qofshin mbi profetin Muhammed, mbi familjen e tij të pastër, mbi shokët e tij të zgjedhur dhe mbi të gjithë të dërguarit dhe profetët e Allahut xhaleshanhu. Të nderuar dëgjues dhe shikues, ju përshëndes të gjithëve me përshëndetjen e bukur islame. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Paqja, mëshira dhe begatitë e Allahut qofshin mbi ju. Për ditën e sotme do të flasim rreth temës ana e brendshme dhe e jashtme e namazit. Dije se, për namazin ka një kuptim ndryshe nga format e faljes së tij. Gjithashtu, dije se namazi, përveç anës së tij të jashtme, ka dhe anën e tij të brendshme. Ka rregulla për anën e jashtme të faljes dhe shkelja e këtyre rregullave ose çon në pavlefshmërinë e namazit ose çon në faljen e namazit me mangësi. Gjithashtu, edhe për anën e brendshme të namazit ka disa rregulla, shkelja të cilave çon në pavlefshmërinë morale të këtij adhurimi ose çon në mangësinë morale të këtij adhurimi. Zbatimi i përpikt i rregullave të faljes së namazit bën që për namazin të ketë një shpirt prej botës së padukshme. Për atë që fal namaz dhe tregon kujdes të madh në faljen e tij, ai ka pjesë prej sekretit hynor të namazit të atyre që kanë arritur gradën e njohjes të zotëruesve të zemrave, pasi me këtë namaz kënaqen sy të atyre që ecin në rrugën e drejtë, dhe ky namaz është e vërteta e miraxhit që të çon pranë të dashurit. Për sa i përket faljes, që tham më sipër, se namazi ka anën e tij të brendshme dhe një formë të panjohur shpirtërore, përveç të tjerave, kjo fjalë është në përputhje me një model prej modeleve të nxjerrjes së argumenteve. Gjithashtu, përputhet dhe me dëshminë të atyre që ecin në rrugën e drejtë dhe të praktikantëve. Shumë ajete të Kuranit famëlart dhe shumë prej haditheve të ardhura e vërtetojnë këtë pohim në përgjithësi, ose e pohojnë atë dhe në veçanti. Le të parfumojmë këto fjalë ose këto faqe që do të lexojmë për ditën e sotme me disa nga ajetet e Kuranit famëlar, ku Allahu i Madhëruar thotë: Bismillahirrahmanirrahim, ditën kur çdo njeri gjen pranë vetes punën e mirë ose të keqe që ka bërë, atëherë do të dëshiroj që ndërmjet tyre, atyre punëve dhe ndërmjet tij të shtrihej një kohë sa më e largët. Ajeti 30 i surës Ali Imran. Ky ajet i nderuar argumenton shumë qartazi se çdo njeri do të shikoj pranë vetes punët e tij të mira dhe të këqija, madje do të dalloj dhe formën e brendshme të panjohur të punëve që ai ka bërë. Allahu na thot në surën Kahf në ajetin 49 se dhe do të gjejmë pranë vetes punët që kanë bërë. Në ajetin 7 dhe 8 të surës Zelzele, Allahu i Madhëruar thot: dhe kush punoi një të mirë që peshon sa një grimc, atë do të gjej, dhe kush punoi një të keqe që peshon sa një grimc, atë do të gjej. Hadithet e ardhura nga profeti Muhammed, nga ahli bejti i tij, po ashtu na flasi dhe për këtë çështje, duke i dhënë një rëndësi të madhe këtij adhurimi të madh që është namazi. Imam Sadiq alayhis salam ka thënë: kush i fal namazet farz në fillim të kohës së caktuar për faljen e namazeve, duke zbatuar të gjithë rregullat e faljes së këtij adhurimi, këtë namaz Engjëlli e ngren lart në qiell të bardhë dhe të pastër, dhe namazi thot: Allahu të ruajt, ashtu si që patë kujdesin të më falësh në kohën e caktuar, edhe Allahu të dhënt një roj, ashtu si që më dorëzove ti mua të engjëjt inderuar. Por, kush e fal namazin pas kohës së caktuar, për faljen ati namazi, pa pasur në një penges dhe nuk ka zbatuar regullat e faljes së namazit, Engjëlli këtë namaz e ngre lart të zi e të errët, dhe namazi i thërret falësit të namazit me përçmim: ti më humbe mua, prandaj Allahu të humbt, ashtu siç më humbe ti mua. Allahu mos ta marrë në kujdesin e ti, ashtu siç nuk pati ti kujdes për mua. Ky hadith të ndëruar dëgjues dhe shikues tregon se engjëjt e Allahut e ngrën namazin lart në qiej, të pastër e të bardhë, kur namazi është falur në fillim të kohës së caktuar për faljen e tij, dhe kur janë ruajtur rregullat që ka ai si nga ana brendshme dhe nga ana jashtme.
Në këtë gjendje, namazi lutet për mirësi për namaz falsin. Dhe ëngjët e Allahut e ngren namazin lart në qiell të errët dhe të vonuar, kur ne e vonojmë faljen e këtij namazi, pa pasur ndonjë pengesë ose ndonjë arsye të fortë pse jemi vonuar nga falja e namazit, dhe në këtë gjendje namazi e mallkon namaz falsin, Allahu na ruaj nga kjo gjë. Hadithi përmban dhe një argument të qartë, që vërteton se për namazin ka forma shpirtërore të padukshme. Gjithashtu, ai tregon për ekzistencën e jetës për namazin. Padyshim, që këtë çështje e vërtetojnë ajetet kuranore dhe hadithet, ashtu siç e lexojmë në fjalën e Allahut xhaleshanuhu në surën Ankebut, në ajetin 64, ku Allahu i madhëruar thotë: "Padyshim, bota tjetër është jeta e vërtetë." Në një hadith tjetër të ardhur nga Imam Sadiq alayhi salam, lexojmë se ai ka thënë: "Kur besimtari vihet në varr, namazi është në të djathtën e tij, zekati është në të majtën e tij, kurse punët e mira janë të shtrira mbi personin, ndërsa durimi qëndron më njanë. Kur te i vdekuri vinë dy ëngjëjt, që do ta marrin atë në pyetje, durimi i thot namazit e zekatit, përgjigjeni ju për të, dhe nëse ju nuk keni mundësi të përgjigjeni, atëherë në vend të tij do të përgjigjem unë." Ky hadith të ndërruar dëgjues dhe shikues argumenton qartasi ekzistencën e formave të fshehta të punëve në botën e barzahut dhe që ato punë kanë jetë dhe ndjenja. Janë të shumta hadithet që flasin rreth paraqitjes së Kur'anit dhe të namazit në forma të njohura. Për namazin dhe për të gjitha adhurimet e tjera ka rregulla edhe të zemrës, përveç rregullave klishe dhe namazi. Pa këto rregulla të zemrës mbetet i mangët, ose në thelb nuk pranohet ti filluesi i të gjithë krijesave. Këtu duhet të theksohet se mjaftimi i faljes së namazit vetëm me rregullat sipërfaqësore dhe me lëvoshkën e tij, dhe zhveshja e privimit prej begative dhe prej plotësimeve të brendshme të namazit, begati e plotësime që jo vetëm e bën të detyrueshme lumturinë e përjetshme, por mundëson edhe arritjen e fqinjësis pro Zotit të gjithësis. Këto regula janë shkallë për të ngjitur shumë e shumë më lartë, për të arritur pran të dashurit absolut i cilje Zotit krijuesi ynë, Allahu xhaleshanuhu. Pikërisht, kjo është dhe qëllimi i lartë i shpresave të eulijave dhe caku më i largët i dëshirës atyre që kanë arritur gradën e njohjes dhe të atyre që zotërojnë zemrat. Madje, është kënaqësia e syve të zotërisë të dërguarve të Allahut, të profetit Muhammed sallallahu alaihi wa sallam. Nëse namazi do të jetë i bazuar vetëm në anën e jashtme, atëherë kjo është prej shkallëve më të thepisura të humbjes e të dëmit që i vjen njeriu, pasi ai të lërë këtë jetë dhe të ballafaqohet me llogaridhënien përpara Allahut dhe me forma të tjera merrimi, të cilat ne s'kemi mundësi të perceptojmë se çka në atë botë në botën e ardhshme, sepse vazhdojmë të jemi në mbulesën e botës së pasurisë dhe në anestezinë e natyrës. Prandaj gjithë ajo që ne kemi mundësi të bëjmë është që të largohemi nga e keqja dhe të udhëzojmë veten tonë drejt së mirës. Në ajetin 56 të surës Zumer, Allahu i madhëruar thot: "I miri unë që kam lënë mangët respektin ndaj Allahut. Atëherë o i dashur, shtrëngoje ripin e vendosmërisë dhe shtrije dorën e lyp. Shpejto të përmirësosh gjendjen tonë tënde sado pak. Me punë, mund e vështirësi që do të kërkoj ky përmirësim. Puno me zell për realizimin e kushteve shpirtërore të namazit, që edhe namazi yt të jetë si namazi atyre që kanë arritur në gradat më të larta të njohjes. Përfito prej këtij ilaçi hynor, që të mjekohesh me të sëmundjet e shpirtit dhe mangësitë e tij. Pastroje shpirtin me të dhe emigro prej shtëpisë së errësirës, brengosjes e pendimit, dhe shpëtoje shpirtin prej kësaj humnere të thellë dhe të largët, prej sheshit të pastër hynor. Këtë bëje, deri sa koha është mjaftueshme dhe me shpirtin tënd, vazhdoje miraxhin deri sa të arrish pranë plotësimit." Në një hadith lexojmë ku thuhet:
Puna e parë për të cilën do të merret në llogari njeriu është namazi. Nëse namazi pranohet, pranohen dhe punët e tjera, dhe nëse namazi nuk pranohen, atij personi nuk i pranohen dhe punët e tjera që ka bërë. Allahu na ruaj nga kjo gjë dhe na bëf gjithmonë prej punë mirëve. Në këtë moment ju përshëndes përshëndetjen e bukur islame. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Paqja, mëshira dhe bekati të Allahut qofshin mbi ju.